Shumë neutrale, empatia valen. Allam të emisioni ka ti jurnalist ka Brikena Kosturi, ka di qeni në vimat e kërgjesi ti Romani Qip, ka nas të menjë ka të komuniteti Romandikano i problematika social në ekonomike, i tradita kultura, rodasi që të nejste të gjivasti integracja. A nasa të menjë i kronika ka të je kjidipe ka ju ndilo ando Tiran, i bari Europa që reda kooperacija e komunencar, ka te pomozhine dhe familjen, ka isi të problemja social ekonomike. Akova kërkoa në libari di Stiran, në diloj e kjidipe ka i sinesa ka të institucionja marera i peste ti Albania. A ka le kjidipeste va që dilo sa mare komune ka po mëzhineno do le familje komunitetenje ka i stale qërore ka i të gjirin të sistemi, ka i të len po shukaro programja, ka i dela e mqereda i komuna, a ka le familjenje ka i stale problemenca social në ekonomike. A mari Europa dela fundja mare komunitetenje ka i të po mëzhineda ka le familjenje qërore. To programja i sila të fokusit të den len putja qëra të kopshtja e maksimen e më të shkolle ka i të gjano maksimja e komunitetenje. Ka i mate atë që imbi shkollako sa më shkollasa ravela i edukacija, ka ti edukacija vela integracija, a mare komunitet e njëron. Ka nasu menjë jek shukar info, sto star sa mare organizate undi le jek, ka i të rodeni problematika e komunitet e njëre po shukar. Ka të jikë shukar butja që reda i organizata Romani disut një Albania e Romenca randi diskorqa, ka jo projekti antark të fokusi i si, ka i të duj komune, te u vend të diskorqa, em të dismaliqë. Ka ja ka le komunitetenje të oven manusha, ka jo problemja e komunitetenje të denlen po shukaro do le familjenje ka istale problemenca social në ekonomike. Ka isi ja ka le komunen, sartoj që hera butja. A ka le si organizata disut një Albania e mo projekti antar kisi le sto fokusi, ka ja ka le organizate të oven një qetaneste. Ka lengji problematika të shunjol po shukar, ka to institucionja amare komunente. I Ministria i Siklarim Jasi, Nika Dasi i Këthami, ka jo studentja e komunitetenjë i silen majbut prioritetja. A mari organizata marodrome va vere organizatenca që Dasi i Kjidipe ka i të fokus i sine i shkolla, mare maksimenjë, ka i gjana të universiteti, e mo programja ka i Nika Dasi, a kja Ministria e komunitetenjë. I Këthami ka i mate u dylar për shkolla, po e mo maksimja ka i stali të shkolle profesionale të lem burse ka të RAIPE Albania. Butë organizate në najlen informacionja ka jamaro rajpe një ka vela e komunitetenje sa ramen të lasem të dasa ka le informacionja amare komunitetenje. A ka le kjidipeste organizate mangle majbut info ka to institucionja ka një ka dhe programja e mnadena info amare shërutnenje ka jamare maksimja të lena ka le info e mte gjan palato programja ka një ka vela amare ministria. O Unioni Rom që dasi e kjidipe i Romencar ka le dasi informacionja palal të komunitetja. MKD rekomandimja ka jamarora i pete o vepo pashea ka le komunitet enge. Ka të je kjidipe sa organizate e themeshe ka istaleti Albania të denem të Leninfo, sa pire problematika që ka i si e romandiato diza. Ka jamen të dasa ka le rekomandimja marera i peshe ka i të ovel të kurtaripe, a mare minoriteteshe ka i siles diskriminacija na ka të populacija po ka të institucionja sarto sa stipeto butja të ipoteka të registracija të maksimengji e mto but bavera butja a mare romandiace andi Albania. A maro shirut në Skëndir Veliu le dasa e romengji problematika ka të liderja të organizatace e mdenas rekomandimja sa të gjalla kova procesi a mare familjenje romandikane. Ka nasu menjë ti intervista mare romes artisti e mzanacija ti vica, o Resul Gjambazi. Në korqa Qirella Panajiri, ka i but artizania, roma, egyptiania, e mvavera, një ka vena sare për butja kale panajiriste. A kale panajiriste që rdam i kintervista a mare shërut nesar, romesar, o Resul Gjambazi, jek zanacija e mjek artisti rom ka qërela butje vicasër. Me manjëva qërena korçakoro rom, avdjesën e ftavar dhe shbërshengoro rom, ka lëllamen sarqërore roma ka isnam korçakere, e më vrashësëk të një kavash amaro maro, të një kasa mari familja, sarsare i dynja, e li amen. Me bëjndomo zanati, e mi shënëm buë t'i këna qërë ka tapë të zënati. Me o zënati lëllumës me da destar. Dato t'i këna maksemi kësë në më nësora tanë, në kële bresha, bresha, gjirda të qeveria, në kohën e më verogjës, në qërda më zënati së kanë, nga vitet 88, gjirdom t'i artistika, di më ndema në qave o i gjeti, lesko qavo, si këllon, Plusë do lesar, gjirdi me kje feste buë të zënati, e ma vdivis në më te për i kënaqër, ishi ma bari, bari, kënaqësia,
Breçabres mi aftun ke ha mai mă maro, pa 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 excese, domnul bigai lescoro. Chiar va panș pare buti, ha mă maro. A na ușarim nașie, na na ușarim nașie pa Breçabres. E visa chavalen, la amanem cina, bimal desco nașa ma to linia, to hara, to bura, corcoric, corcoric, corcoric java, to to hara, sovava, to linia, sovava, mai Dina va e knaisia bari, și zatu, șunava cesitia bilbilia ca gilavena ili mea, avara mi e bari knaisia, e mi visa cinava la, au na me cereste, o am vaidare me cereste. Corcori că cinava la, corcori parnarava la, corcori cerava la buti, corcori bicnava la. Corcori. Na, na, o ceave cevalen, o ceave mirisima du ceave tonsa ste, o leisi de Grecia. Ema, ole, na ne li dëshira qefi, do më thënë, në ne ka të siklonë në zënati. Me, ili me shumë nasë një klolla kua zënati, ma në mangjena, o qave, a që akustik, ka ishi avdive, në mangjena. A vëllar një paro, la gjanë ka të zënati, me gjonë butë fora tira një, qavalin, e një klolla me, me mire mangjinesa, e ndikjena ma në qave, hajrinia, la gjanë ka të zënati. A si kondita në najman, me qëra mi buti, me, sa dhe këmë qëre, se. I lo të tanka i si iman, shumë atu, me sakrifisa, qëra mi buti, me sakrifisa, se në najman të tanë. Mungone, a buti li amari, o bikni i be, në na, nësë nëmë panle, të va qëra së, ka të bikna sa maro mangin so qëra, sa të bik, të avën të lenë lësë, o manusha, ndasha vral, ndasha ka të tanë, se. Na avena. Me më zënati, qavale me në da më zënati. Ama si ka dome, miri vlera, i vlera, e bikim naskoro ka përëll të le. E me ka i ka hamaro. E o zamanis në, ja ka vaqa vëtim, o zamanis në vaver ligi, avdivesi i vaver ligi. Po, në ali ja maro, a këna ish nam erqes ka kja buti peshke. O zaman kja asë në buti e shteteshke. E nuk ishte rënsi, kusa këna si rënsia me gjepake. Su në ndishe në maro profesor dr. Marcel Kurtiade o historiani romandiako Sando Sundal. Anela Tumengje Info, Palal Kati Romandia. Ka shune një intervista ka të profesor dr. Marcel Kurtiade, amaro internacional historiani rom. Bëtë barit të ceremonia, pa në qovë dhe divesa, si ne, dujë divesa si ne konferenca, gjatë një ka një konferenca ando baro muzeum, muzeum kombetar, ando India, ka o direktori për Putardala, vi menu shë këtë ministerje, zorale, bishë një Roma sa sa karde, ka kërde kontribucije, ka vasat butë vasnos i ka vela ka i qeveria indiaki Pinjarel të që ka me si dam lëngë qave, bis të të qave, bilen përde ka historie romengi si ek bis të rdi rigë anë historie indiaki. Taj dujë dive sa sa zbut zorali konferenca, ka në ki das o materialit e das avri sa publikacija, sa pustike, për odo vagenam ando Lëkno, Lëkno si o shërut në foro, andi zona ka si amaro foro por anë o këna uqë. U gjarde amen mi e ministre të atraneske, i shërut një kopatnjaki, e bashkjaki, ke si e këbut zuzorali gjuvli antipolitika e indiaki. Taj, odo te parem sa si e këseminari, da, sa ki një të deli, ko një deli, sa që qes dujdi vesa pare bu tja sa, odo te ando Lëkno sa mbaj but sa me perspektive isi, po tanë, ka të kërdiol biznesi e Romencar, ka të kërdiol turistika, ka të kërdiol, ka të avenë Roma të siklon informatika o do të siklon neve metode ando biznes, të dikes ko biznes perela, o tradicional biznes perela, ndi dhja se lene save marifete të kërdiol, të kërdiol gjivdo o biznesi la qo, ta sajte o venë Roma sar ambasadorja indiake, anda sa o sundarë. Taj o shtarë të divesin nëmësa ndo këna uqë, o do të vazine muzeumi, e kërë dhele sik gata, ka të uqarenë amen,
Τελέ η σα, όσοι κάτι είπα, η σι σάλε, παλιρωμανή ιστορία, διότι τούτε φωτογραφίε αθλητικέ, ακανά και αντίγε και εξποζίτσια, και στην καβέντα Ρωμά, στη Μανουσά, Λατσέ, Μπαρβαλέ, Γκοτζαβερά, Αντουσουντάλ, Μαγκέντε Παγέν, ακιά πικτούρα, Καορόμ, στη Πιρέλα, Σινιόρε Ντεμαλοβέ, Τζουβαλό, Παλπαλδό, Τσορό, Διλό, ακανά και μέτρη στην καβέντα Ρωμά, στη Μπαρέ Ρωμά, Δασόσουντάλ, ca e procentul si ca signore de Marove, am ca procentul si tichino, 2%, 3%. E o rasismo si ne ca o gage si ca vde sadai, a ca le palpal de rome, victime, ma men da știi te cușaste, ți-ați victime cotare, e bibart. Ama n-ați victime gage ca ne cast si ca vde le țar roma, sau prototipi roma. Però dove si deve fare due diverse conferenze, ando l'università di commentare e adrezis, per soi si te dreitat giuesor, soi si drezia giuesor, ta i cibi romani, ando a cava con contesto, sa ando due gene a vilete che te conferenze, ando trin sessie, vi ho dote chi da sono materiali, che anche a cadas le avri, ad abbeš capigiardiono romassa diaspora in diache, te la se li la ca te ove la menge pocolai te jazz te avas te che las te che as investizia vi o manusha do te te che la investizia an de romane gava te vaften buchesia te vaften produzia sa ca buchia se o manush shukari si te janel ama i busa te khal a o khabe si kotari buti e buti che agola dire al do quadro gasavo sa si discussia ieta vak mekna da buchukaro do te Pe dacă n-are slăm, am ducat că n-au, ce-am plătit și-o pe așbeaș, apoi bută, am ducat gavat, tutorial, mi-a răclăm micim, mi-a răclăm mitralita, mi-a răclăm me luva, me casole s-ar givav sa me, s-ar tihniciai, anani de muzeșe, s-a sine iec, mi-o gerav să te niclor, mă papu uglamam de givdo. Să me pierdom, mașcar gagende, mașcar turkiende, mașcar egiptianiende, mașcar să să fie gagende, n-a reclamicip. Cotari Finlandia, giki Spania, cotari Franța, giki Turcia, n-a reclamicip. Nu mai mașcar român de reclamicip. Ava vă do când ușa reclamicip, mă do gavar. A cava si si cavela ca si si amarorat odote. Si ne vie că poeta, Shundo poeta, o divan Shukla, vio va kerda but jagaret pe parlamente, i si amen but putar do udar di India, na numai kotari ișchența, na numai kotara care abutea, ma vi concretno sara pralipe, manushipe, biznesi, arti, sa si amen but și buciucară că da. Pendeu de te ca paruvdam e faza. Hila de beș, Roma, pirența sa ietimia. Da si le da, da si le dai. A că da i dai si te pingeam. Si India, ca mel ce acest te pingeare la men. Sun lendi klen i nevimat ati romani qip. Alam të pandipejt e emisionesko ka në sun lendi problematika social në ekonomike, i kultura tradita, ka i rodaste gjivas, i qetaneste ti integracija.